gjykatën kushtetuese është paraqitur sik antarja e gjykatës që ka marrë dekretin tuaj dhe ajo që është të betuar përpara notarit. A keni një koment si do zgjidhet kjo krizë? Ulë dorë, do. Është tërësisht e zgjidhur. Okej, okay, faleminderit. Për të gjithë ata që din të lexojnë kushtetutën. Dhe me qënë se po afron 22 nëndori, dita ku popli shqiptar votoi me referendum kushtetutën, dhe këto parimet kushtetutës që janë edhe sot të sankcionuara, pavarësisht nga deformimet e pandeshme që janë bërë në padrejtësinë e kumetit popli shqiptar gjatyre 21 viteve, kam një paralajmërim të fundit për gjithë ata që mendojnë se betimi i Ilir Metës me dorën mbi kushtetutën si presidenti i Republikës së Shqipërisë ka qenë një proces formal apo ceremonial. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, e cila ka vetëm një garant të pa diskutueshëm dhe të pa cënueshëm në integritetin e vetë, që është gjykata kushtetuese e Shqipërisë. Përpjekjet për dhunuar kushtetutën, në përpjekje për të kapur përfundimisht gjithë sistemin e drejtësisë në Republikën e Shqipërisë, me kapjen e gjykatës kushtetuese, janë të dështuara, janë të vdekura. Askush të mos guxoj të përdos gjykatën kushtetuese të Republikës së Shqipërisë. Është institucioni më i rëndësishëm këtij vendi. Parlamenti me një dekret shpërndar. Qeveria me emocion mosbesimi rrëzohet. Presidenti me një impeachment nga i parlament legjitim, jo nga ky. Përsëri shkarkohet nga gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë. E nëse dikush mendon se angazhimet e mia kanë qenë ceremoniale, do t'i bëj qartë se në fund fare kjo është kushtetutë që mbron popullin e Shqipërisë. Dhe do t'jetë detyrë e popullit të Shqipërisë dhe presidentit të Republikës së Shqipërisë që t'i tregojnë vendin kësaj bande uzurpatore, edhe të gjithë shërbëtorëve dhe skllevërve të tyre këtu. Po presidenti nuk ka të drejtë dhe kompetencë për të shpërndar parlamentin apo jo? Besoj se jam shumë i qartë. Se cili të shikoj detyrën e vetë të zbatoj kompetencat e veta. Veprimet do të vazhdojnë të jenë nga presidenti institucionale. Dhe në momentin e duhur, presidenti do të drejtohet popullit dhe gjithë botës për të mbrojtur demokracinë, për interesin e popullit shqiptar, që është dhunuar në mënyrën më barbare, sidomos në këto dy vite, kur u la qëllimisht edhe pa gjykatë kushtetuese. Faleminderit dhe uroj punë edhe një herë gjithë anëtarëve të rinj të gjykatës kushtetuese. Faleminderit.